Përshëndetjen zënësë dashur. Jam Fjolla Murati, mësimdhënëse e biologjisë. Dhe sot nga lënda biologjisë së klasës së 7, kemi përsëritje për sistemi nervor qëndror. Në vazhdim zënësë dashur, kam përgatitur një quiz për ju, ku ju keni mundësinë të bëni një vetvlerësim për veten tuaj. Truri dhe palca kurrizore bëjnë pjesë në sistemi nervor qëndror apo në sistemi nervor periferik? Dhe përgjigja saktë është se truri dhe palca kurrizore bëjnë pjesë në sistemi nervor qëndror. Nga truri, sa pal nerva dalin? Nën A, 10 pal nerva, nën B, 12 pal nerva, apo nën C, 32 pal nerva? Besoj se dhe ju e dini që përgjigja saktë është se nga truri dalin 12 pal nerva. Po cila nga këto pohime është e saktë? Truri dëmtohet nëse furnizimi me oksigjen ndërpritet më shumë se 3 deri në 5 minuta. Nën B, të gjitha veprimet e trupit ton kontrollohen dhe orientohen nga truri. Dhe nën C, truri dëmtohet nëse furnizimi me oksigjen ndërpritet më shumë se 1 deri në 2 minuta. Pohimet të sakta janë se të gjitha veprimet e trupit ton kontrollohen dhe orientohen nga truri. Dhe truri dëmtohet nëse furnizimi me oksigjen ndërpritet më shumë se 1 deri në 2 minuta. Po cila nga këto pohime është e saktë? Truri bëhet më funksional nëse aktivizohet dhe ushtrohet. Nën B, truri ka nevojë për trajnim vetëm gjatë periudhës së fëmijërisë dhe adoleshencës. Dhe nën C, truri ka nevojë për trajnim gjatë tërë jetës. Dhe besoj që edhe ju i dini se pohimet e sakta janë se truri bëhet më funksional nëse aktivizohet dhe ushtrohet, dhe truri ka nevojë për trajnim gjatë tërë jetës. Në sa pjesë ndahet truri i njerëzit? Në 5 pjesë, në 3 pjesë apo në 7 pjesë? Dhe besoj se ju e dini përgjigjen e saktë, e cila është nën A, se truri i njerëzit ndërtohet nga 5 pjesë, të cilat janë truri i madh, truri i vogël, truri i mesëm, truri ndërmjetëm dhe palca e zgjatur. Ndahet në dy hemisfera, në mundëson idet apo imaginatën, krijimet artistike, të luaj melodi, të kuptoj matematikën. Për cilën pjesë të trurit bëhet fjalë? Për trurin e madh, apo truri i vogël, truri i mesëm, truri ndërmjetëm apo palca e zgjatur? E përgjigja e saktë është truri i madh. Përbëhet prej dy pjesëve, talamusit dhe hipotalamusit, po për cilën pjesë të trurit bëhet fjalë? Pra bëhet fjalë për trurin e ndërmjetëm, pra truri i ndërmjetëm bëhet nga dy pjesë prej talamusit dhe hipotalamusit. Bën përpunimin e informacioneve që vijnë nga organet tona shqisore. Truri i madh, truri i vogël, truri i mesëm, truri i ndërmjetëm apo palca e zgjatur. Pra truri i mesëm bën përpunimin e informacioneve që vijnë nga organet tona shqisore. Kontrollon veprimet e pavullnetshme siç janë të rrahurat e zemrës, frymëmarrjen dhe shtypjen e gjakut. Po për cilën pjesë të trurit bëhet fjalë? Besoj se dhe ju e dini se palca e zgjatur kontrollon veprimet e pavullnetshme si që janë të rrahurat e zemrës, frymëmarrja dhe shtypja e gjakut. Kontrollon lëvizjet e vullnetshme dhe ekuilibrin ton. Për cilën pjesë të trurit bëhet fjalë? Pra përgjigja sakt është truri i vogël. Pra truri i vogël e bën kontrollin e lëvizjeve të vullnetshme dhe ekuilibrin ton. Përcjell komandat për lëvizjen e muskujt ton. Përgjigja saktë është truri i mesëm. Pra truri i mesëm e bën përcjelljen dhe komandat për lëvizje në muskujt ton. Mundëson të menduarit logjik, të regjistrojmë detaje në fotografi, të flasim dhe të shkruajmë gjuhën ton. Për cilën pjesë të trurit bëhet fjalë? Besoj se dhe ju e dini që përgjigja saktë është pra truri i madh. Kontrollon gjumin, frymëmarrjen, temperaturën e trupit dhe ekuilibrin e ujit në trupin ton. Për cilën pjesë të trurit bëhet fjalë? Për trurin e mesëm, trurin e vogël, trurin e madh, trurin ndërmjetëm apo palca e zgjatur?
Dhe përgjigja sakt është truri i ndërmjetëm, pra e bën kontrollimin e gjumit, frymarrjes, temperaturën e trupit, si dhe ekuilibrin e ujit në trupin ton. Nga njësia kaluar kemi mësuar se truri i madh ndohet në dy gjysma apo ndohet në dy hemisfera, në hemisferën e djathtë dhe në hemisferën e majtë. Po, cila pjesë pra e bën kontrollin e gjysmës së majtë të trupit? Në A, hemisfera e djathtë apo në B, hemisfera e majtë? Dhe përgjigja saktë është hemisfera e djathtë e trurit e bën kontrollin e gjysmës së majtë të trupit. Na mundson të menduarit logjik, ta kuptojmë matematikën, të flasim dhe të shkruajmë gjuhën tonë. Për cilën pjesë të trurit bëhet fjalë? Për të hemisferës së djathtë apo të hemisferës së majtë? Dhe përgjigja saktë është hemisfera e majtë apo gjysma e majtë e trurit të madh. Kontrollon gjysmën e djathtë të trupit tonë. Pra hemisfera e majtë e kontrollon gjysmën e djathtë të trupit tonë. Na mundëson idetë, krijimet artistike, të luajmë melodi, të njohim lehtësisht fytyrat dhe zërat. Pra, a bëhet fjalë për hemisferën e djathtë apo për hemisferën e majtë? Dhe përgjigja saktë është hemisfera e djathtë. Nxënës të dashur, faleminderit për vëmendjen tuaj. Miru pofshim.